Dhe kathis e që përdi mu, ka që kanonika. Tragedia Medea do të ngjitet në skenën e teatrit eksperimental Kujtim Spahi Vogli në Tiranë. Dilemat e këtij personazhi nuk kanë të mbaruar. A do të mundet publiku të ketë durim të dëgjojë rrahjet e zemrës së një nëne që vret fëmijët? Regjizori grek Dimitris Milanos i ka besuar Medean këtë rol të vështirë Luiza Giovanit. Aktorët shqiptarë që luajnë në këto role nuk hinje apo kur nista punën e kuptova që janë perfekt për rolet e kësaj vepre. Janë punëtorë të Zotit dhe kuptojnë kaq mirë tragjedinë. Kësaj tragjedie dua t'i ruaj originalitetin, pa marr parasysh vendin e origjinës, as vendin ku luhet, por duke patur parasysh universalitetin dhe genialitetin e veprës. Tragjedisë greke i bashkohet kasti aktorëve më të mirë shqiptarë, si Alfred Trebicka, Viktor Zhusti, Rozana Gnosti, Ahmet Pasha e të tjerë. Unë nuk doja të bëja paralelizëm me atë që ka ndodhë sot, sepse do ishte një paralelizëm naiv, do më thënë. Ajo i piti është një nivel shumë më të lartë perceptimit, të marrëdhënies, apo të përplasjes, le të themi, dy kampeve, kampeve gjinore, kampit mashkullor dhe kampit femëror. Punë deri tanishme, do më thënë, them që ajo vetëm, Rizori, jo vetëm e ka hedhur këtë si ide dhe e ka domthonë ka dashur ta përcjellë këtë ide, po e ka materializuar edhe në tërsinë e spektaklit që ka ndërtuar. Dhe cilido spektator që do vi ta shofi shfaqjen, nuk do pozicionohet as me njërin as me tjetrin, domthonë, po kush ka drejt, gjithë secili ka të drejtë në vetë të japi të drejtë atij që do. Pra të japi të drejtë Medeas për atë që bën, apo të japi të drejtë Jasonit për atë që bën. Aktorët shqiptarë premtojnë një imazh original të dramës tragjike, që ka kapërcyer kufijtë e shekujve që nga viti 431 para Krishtit, kur Euripidi e shkroi. Medea do të shoqërohet me muzikën e kompozitorit grek Pavlos Katsivelis dhe me pjesë koreografike të Gjergj Prevazit. Teatri eksperimental premton 12 faqe të Medeas, të cilat do të fillojnë nga data 3 deri më 18 shkurt.